Hajde i provojna s'bashku ushqimet më të çuditshëm që i kena gjetë në market. Pe provojna pijen e vetme shka i kena zgjedh. Është një Starbucks, ama Purple Edition. Era rosh. Të je rosh. Hajde pije i pari. Jo, pije ti. Nuk moj me pi para te, nuk moj. Nuk më bon zemra. Ja e mirë, kana. Lan. Si iced tea. Po, iced tea, jana iced tea. Ball, ball, se si na mungi këto videon ato bo. A, po. Next one. Okej, ke zgjidh diçka shumë që besoj ko më kone mirë. Këta janë do me thonë popcorns. Me çka? Me Twix. Me Twix. Shumë sheqer, amo ku kanë shumë shumë të mira. Amo shumë adiktive, kështu me shumë sheqer. Do me thonë, nëse anes s'keni me lidh mungimo. Ka me zgjidh me i provu qëto Pocky. Janë sikur solenka, shtapiqa, në të tuvi thojna solenka, me matcha. Nuk e di a e kum keq kuptu, veç era ment po i vjen. Ment? Po. Ta. Si me hongër zall. Kur varshijes pas ka vëlla. No, next one. Tash po vazhdojna me... Çka është kjo më reza? Çto besoj që kanë më konë sheshme. Oj, bi, shka s'po qes. Shka s'po din këta të ri, që shka kanë bon. Nuk e di pse e pret qa si torte diçka, mo ku kanë këse. Kurabia? Ah, do ne pret që më konë torte. Çto kanë shumë të mira. E kanë shijen. E dini ato torte çka i blini roll, çka janë? Rollada. Po, rollada. O jalla po rollada në man, asante me kënue. Ma mirë se labi Big Brother të knaj. Next one. E kryna ke këtu me sheqer, në fund i përdorëm, i provojna chipset. Okej. Po vazhdojna me bombonat. Sour Patch. Drejtëza Bombona vogla. Thjesht. Ka është keq. E pas kanë një shije shumë kimike, ma okej. Oreo me drez. E di që shumica ju e keni provu se u kanë shumë het, ama ne hala nuk e kom pas rastin me provu. Ne halo jena me të si na të ku me, ato shkajnë me çokoladë. Kum hangë më rekse, se na thonë s'kena provu kur. Unë e po e di që kum hangë një herë, po kur nuk e di. Inshallah nuk janë shumë shumë djeks. Se unë s'unë e duraj. Shkruj ka spicy crayfish flavor. Do të Qa thonë djeks edhe shijen e Banane. qështu është që crab. Krem. Crab. Ah, krem Omar. banane. Ah, Po u prezent o farire. Era u i Durrësit. A era do me thonë era më këta, di kështu. Mos jam myk më. A që është shtatzan mos jedhë më. Dy që me hongër chipsa me erën e fruta detit nuk është shumë. 0 me 10 kur far shije, era myk. Üf. Edhe nëse keni tjera ideja të ushqimeve që dëshironi t'i provoj, shkruani në komente. We love you!